Dua ta nisë me ju, doktoresh, si patet mundësi të ta njihni rastin e Kleos, si u njohet me të? Atëherë, unë kam filluar të punoj këtu në Spitali Pediatrik Ana Meijer të Firenzës në janar të vitit të shkuar. Gjatë punës, domethënë këtu në spital, zakonisht bëjmë roje, dite ose nate. Edhe Cleo u fut në spital praktikisht në gjatë një nga turneve të mia të rojes. Ai vjen me një sintomatologji neurologjike, domethënë aktuale, me deficite të prezente, me një rezonancë të ekzekutuar që tregon të këtë masë tumorale brënda shtyllës kurizore. Këto janë tumore të ralla zakonisht, prekin 5 çdo 100 fëmijë, 100.000 fëmijë, prej të cilave vetëm 1% e vogël është intramedulare. Kështu që janë tumore mjaft të ralla, por që në këtë tip spitali që ka aferencë të madhe rastesh pediatrike, për fat të keq, i shofim mjaft shpesh. Kështu që Cleo u ushtrua në repartin e neurokirurgjisë me këtë diagnozë dhe bashkë me shefin e neurokirurgjisë pediatrike, doktor Lorenzo Gjenitorin, vendosim që të bënim një ndërhyrje kirurgjikale. Unë, në fakt, doja që të në bashkohe edhe mamaja dhe djali i vogël, të cilët i kemi në një lidhje të drejtë për drejtë, për të na treguar edhe ata. Mirëmëngjesit të dy, mirëmëngjesit e mërë. Shalom, mirëmëngjesit. Si je? Pyetja është për djalin, fillimisht. Mi? Edhe pse dukesh për mrekulli nga ledyn. Po. Para sa kohë është ka ndodhur? E di që ndoshta mund të jetë pak e vështirë të flasësh, kështu që të lutem merr kohën tënde për ta trajtuar ashtu si ti ndihesh më mirë, sepse e tham, është rast frymëzimi, është rast për të treguar që sfidat të tilla përballohen dhe përballohen mjaft mirë nga njerëz të fortë si ju. Para sa kohë është ka ndodhur dhe cilat ishin përjetimet e momentit? Para sa kohë është para 6 muaj. Mami, do na tregosh pak më shumë? Po. Hajte mëngjes. Mirë mëngjesi. Cleo, para 6 muajve është diagnostikuar me tumor partën kurrizore. Kjo diagnoza është zbuluar në qytetin rajonal të Shkodrës nga doktoresh Greta Narat, neuropediatre. Në momentin që ne morëm këtë përgjigje, bazë një rezonance që Cleo kryu atje, për ne ishte një bombë e madhe. Dhe ne, bazë shumë interesimeve se ku mund ta t'i napim një shpresë, një shpëtim djalit ton, ne u interesuam dhe gjithë na shumica njerëzve, na rekomanduan spitalin Meijer në Firenze, në shtetin italian. Në momentin që ne kemi hirë të spitalin Meijer, në basë një sfide dhe thanë që ne ishim duke për examinimet në Shkodër, kur më rrimin në spitalin Meijer, aty në arra një angel, më në thëmë, që Zotin na ullin to dhe ne na takoj doktoresh Rina, për ne ishte një dritë jeshile, në momentin që ne takume dhe kur ishte në shtetin italian, dhe takume doktoresh shqiptare, për ne na ishte një si më dashuj një, dhe tha, në hapën kra, në duk si kur djali në ushtosh në atë minuta. Në fakt, ajo që është shumë interesante në rastin tua, është pikërisht ky fakt, pra që një shqiptare ka ndihmuar shqiptare, sepse ndodh gjithmonë në raste të tilla kur për arsye shëndetësore shqiptarët emigrojnë në shtetin fqinj apo vendosen në spitalet atje, që raste të tilla sikur japin më shumë forcë, pra kur e di që mjekja është e jotja, është e kombit tënd. Normal, në momentit që ne na thonë që doktoresha që e ka marrë për sipër, që të një konkurime në djalit tonë, na u dukë si kur ajo është
Do tha njëri joni komplet njëri familjes, nuk arrishin të ta konceptoshin se do thonë ajo është doktoresha. Më na dukte si njëri familjes dhe ne po flasim djeshin vetë. Çfarë të tha Arina, doktoresha, ëngjëlli mbrojtës? Për ty kur pa rastin e Kleos. Të dha shpresë që në fillim? Shpresa. Doktoresha Arina ishte për ne edhe si një psikologë, se ne e përjetuam shumë rënd pjesën e smundjes Kleos dhe shpresa ishte. Ajo më ka thënë që shpresa është i pari e Zotit, e dytë kemi ne. Dhe ne gjithmonë kemi ecur me atë mendimin si do thënë besimin e kishim, ana por ishte një smundje që ta bëra shumë ta bëra kështu pyetjen sepse the që askush thuajse askush nuk të kishte dhënë shpresë kur e kishte vizituar më përpara dhe në momentin që u takova me Rinën sikur çdo gjë ndryshoi që në takimin e parë me të.